Shefi i bashkimit evropian për politik të jashtme dhe sigurit Josef Borel është deklaruar pas takimeve që kishtë me kreministën e Kosovës Albin Kurtin dhe presidentën e Serbisë Aleksandr Vucic. Jemi shumë të shqetsuar me ngërë që në proces në normalizimi të raporteve midis Kosovës dhe Serbis, sul terroriste kemi dënuar përsërin në takime që i patëm të ndara me Kryeministrin Kurti bashkë me Presidentin Macron, Kancelarin Scholz, Kryeministrin Meloni dhe Presidenti Vucic për të shpjeguar dhe një njërë se rruga e vetë me përpara, është normalizimi me dialog që rruga evropiane kërko normalizime së dy palve. është një pengese e madhe që është emelimi e stacionit komunave me shumë i sirben vërit Kosovës. Në mënyrë që të ndimojnë palet për të arritur marveshje, bashkë kemi prezentuar një propozim serios Evropian dhe të balancuar, për të themeluar këtë stacion dhe kemi insistuar që palet të shfrydzojnë të rast, që të të ishtë api madhë për para drejt procesit të normalizimit dhe të shmangin spiralet e reja të dhunus, ka thëna i. Në lidhë me këtë temë një prononcim për bota sot ka folur avokat shqiptar Spartak Njela, a ju shprej se vuqi është segment terrorist nga koa Milosevicit dhe se nuk pranon pavarësine Kosovës, kështu palet nuk kanë shkuar për marveshja. Dhe pikërish këtu e ka originën së mundje atyre aktuale dhe kulmin kjo së mundje e arriti në sulmi që ata i bën Kosovës në 24 shtatorin që kaloi o mundën me turp në atë sulm dhe këtë gjëndje nuk e pratnojnë do të u shprej. Duke vazhduar bisetën avokati për mendi më larë sulme 24 shtatorit duke thënë që serbet nuk e këshim pritur që do t'i thynë dhe Kosova ka shumë e turp.